ulje taksa dhe gjetja e forme për ta formalizuar gjithë të treg, ka i të rëndësishëm, është shumë e rëndësishme. Rajoni ka zgjidhur këto punë me kohë, ka përdorë metoda shumë thjeshta. Gjithë rajonit, bires vitin që kaloi e filloi edhe Serbia, çdo turisti huaj që hyn, subvencionohet me 10 deri në 15 euro. Atëherë agjencia është e gatshme që ta publikoj këtë turist dhe kufle, sepse i duhet marrë mbrapsht 10 euro. E bën këtë test 4 vjet, u zgjidh problemi dhe pastaj ti mund të përdorësh politika të tjera. Ne në takimin që bëm me drejtoreshën e tatimeve, shtruam edhe një problem në informaliteti, se ky është problem madhor, është problem i gjithë Europës, sidomos me futjen e vileve dhe apartamenteve, të cilat mund të shiten dhe individualisht. Rezultate ishin tila, janë mbi 6500 subjekte që operojnë sot në booking.com, HRS, Airbnb, ndërkohë që janë 3900 operatorë që kanë një licencë apo kanë një NIPT që punojnë në turizm. Pra janë bujtin, apartament, hotel dhe janë rreth 1300 hotele. Pra gati dy fish dhe ministria mori përsipër që nëpërmjet formave nga bëtë ndryshme që janë sot elektronike, t'i gjej këto operatorë. Por mendoj se një nga problemet kryesore ka qenë rregullimi i ligjit turizmit, i cili le jashtë kategori, pra apartamentet dhe hotelet, me ligjin e ri ekzistues, mbeten jashtë kontrollit.